Kur kanë mbetur më pak se 3 javë nga nisja e vitit të ri shkollor, qeveria nuk ka siguruar asnjë kusht për zhvillimin e mësimit të fëmijëve në kushtet e pandemisë së COVID-19. Situata bëhet edhe më kritike me shëmbjen dhe dëmtimin e mbi 300 objekteve arsimore për shkak të tërmetit të vitit të kaluar. Qeveria, Kryeministri Rama, dështuan të mbajnë premtimin për të ndërtuar shkollat deri në shtator të këtij viti dhe tani me rrezikun e COVID-19 gjendja është alarmante. Rreth 510.000 fëmijë dhe mësues janë të rrezikuar drejt për së drejti nga infektimi për shkak të papërgjegjshmërisë së kryeministrit në ikje dhe ministreve të tija të paafta të arsimit dhe të shëndetësisë. Cili është plani i qeverisë për të sistemuar mbi 23.000 nxënësit dhe mësuesit që nuk kanë më një shkollë për shkak të tërmetit? Si do të bëhet shpëndarja e tyre në klasat që janë edhe tani të mbipopulluara, sidomos në zonat e Tiranës dhe të Durrësit me nga 35 dhe 40 nxënës? Si do bëhet pra kjo shpëndarje për të garantuar distancimin fizik të nevojshëm? Kur dihet pra që edhe shëmbja e qindra objekteve dhe dëmtimi i qindra objekteve të tjera nga tërmeti e kanë vështirësuar edhe më shumë këtë situatë. Qeveria vazhdon të hesht për këtë problem madhor. Pasojat e tërmetit dhe të pandemisë rrezikojnë pra mira nxënës dhe mësues si nga ana shëndetësore edhe nga pikpamja e cilësisë së mësimdhënies. Janë 11 bashki të prekura nga tërmeti, por gjendja është akoma më shumë kritike në Tiranë dhe në Durrës, ku ndodhen më shumë se gjysma e objekteve të shembura, të mbyllura dhe të dëmtuara.